i Partisë së Krimit, ndaj arsimit, shkollimit të fëmijëve shqiptar, është një qëndrim për çmues, nën çmues, për të mos thënë gjërë në përbuzje. Sot, në shkollat e cikle, tre cikleve të vendit, ulen mbi 600.000 nxënës e nxënës dhe student. Buxheti i tyre i këtij sistemi që ka mbi 45.000 mësues dhe pedagog është qesharak. Është buxheti më i ulët, 100% më i ulët se në Maqedoninë e Veriut, se në Kosovë, se në Serbi. Në një kohë kur, për shkak të rrokullisjes katastrofale që psoi ky sistem në Shqipëri gjatë 8 viteve të rilindjes vdekësore për arsimin, rrokullisja e cilësisë arsimit në Shqipëri ishte me madhja në botë. Shqipëria në vlerësim në fundit të PISA-s për 8 vjeçarin e qeverisë së Krimit marrë flamurin më të zi për rënjen dramatike të cilësisë së arsimit. Cilësia arsimit në këtë klasifikim del me ullë se në vitet 2000. Në shumicën e rrethëve të vendit, një urit e nëzënzve të klasave të nënta janë më të pakta se ato të klasave të shtata në Tiran. Mendimi kreativ i trive shqiptar është më i ulti dhe vjen pas ati të Uzbekistanit dhe Turkmenistanit. Kurse kërkimi shkencor, jetik dhe vendimtar për zhvillimin e arsimit, për zhvillimin e vendit,